legjendë njohur me origjinë biblike, thotë se njerëzimi filloi të ndërton të kullin e Babelit për të arritur qilin. Po si pas legjendës, Perëndia që shihte arrogancën dhe krenarinë e njerëzve të shpërfaqej në këtë ndërmarje ambicioze, i dënoj ata duke u angatruar gjuhën. Si rjedhoj, ata nuk i arritën qëllimit. Shpjeguar nga një perspektiv duke pasur parasysh si referencë këtë legjendë, gjuhët në gjojnë ndonjëherë si mjete më antinjerëzore. Mirë po, a ka urti në këtë histori? A është njerëzimi vërtet në kërkim të Perëndisë, në kërkim të Zotit, në kërkim të vërtetës përfundimtare? Si reflekton kjo në gjuhët e tyre? Më pranë se kushdo, për ta kuptuar, për ta rrugur kuptimin e plot të kësaj historie, është përkthyesi. Andaj sot në kuadrë ne kemi tëftuar Qerim Mondozin, poet, tregimtar, eseist e përkthyes. Qerim, mirë se erdhe në kuadrë. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. A përkthehen dromcat e shpirtit? Pa tjetër që po, unë mendoj që çdo procesi joni i të menduarit është një formë përkthimit. Duke qenë se ne funksionojmë me shqisa të ndryshme, ajo që ka shohim, ajo që ka dëgjojmë, ajo që ka ndjejmë, gjitha këto, themi, këto shqisat e njohura, veprojnë me një gjuhë të cilat pastaj lypin me u përkthy, lypin me u procesu në qenjen tonë, në mendjen tonë, e cila mandej prodhon ajo që ne pastaj e quajmë gjuhë. Do thot, krejt procesi i të menduarit tonë, krejt procesi i të folurit tonë, edhe krejt procesi i artikulimit tonë, është një farë forme përkthimi. Ne me të folurit përkthejmë atë që mendojmë. Ne me të folurit përkthejmë atë që ndjejmë, ose ne me të folurit përkthejmë mrapsht, ose nuk e tregojmë të vërtetën në cilën ne e shohim, ose të vërtetën në cilën ne e ndjejmë. Më dhënë, është e vështirë munda atë kuptimin e përgjithshëm me bondamin ndërmjet procesit gjuhës, procesit folurit edhe të përkthimit, sepse gjuha në fakt të folurit edhe gjuha si vegël është realisht përkthimi. Përkthimi i kuptimeve që ti ka pa mendja, përkthimi i emocioneve që i ndje, përkthimi i një diçkaje që i ki procesu, që është për te gjusore dhe i ki kthy në gjuhë. Dhe ky procesi i kalimit prej te gjusores në gjusore realisht është përkthim. Jo përkthimi prej një gjuhe në gjuhën tjetër, në kuptim që ne e kuptojmë përkthimin, por realisht një përkthim prej diçkahit që nuk e njohim si gjuhë në diçka që ne e quajmë gjuhë. Mam gjitha këto segmente prej ndjenjes të mendimi, prej mendimit deri te artikulimi i fjalës, mund të quhen një përkthim, një proces kompleks i përkthimit. Të themi ndërmjet disa gjuhëve, cilë ne nuk i flasim si duhet e sa duhet, sepse po t'i kishim folur mirë, po t'i kishim zotruar këto gjuhë, po t'a kishim zotru gjuhën e emocioneve, po t'a kishim zotru sa duhet gjuhën e të menduarit, ne do t'a kishim qenë edhe përkthyes shumë të mirë, në kuptimin e artikulimit të duhur të asaj që ka ndjejmë edhe të asaj që ka mendojmë. Pse thuhet se gjuha ndonjëherë është e pafuqishme për ta shprehur atë që ndjejmë? Unë nuk mendoj që është e pafuqishme, unë vetëm mendoj se është një medium tjetër. Edhe përkthimi për një gjuhë në gjuhën tjetër, nëse ke pas punë me përkthime e shetë që diçka është e mangët, sepse asnjë gjuhë nuk është ekuivalente me tjetër. Çdo gjuhë, çdo fjalë e një gjuhë ngërthen një varg nuancash, cilat mandej nuk janë ekvivalente me gjuhën tjetër. Kësisoj vlen edhe për këtë që ka pëthuti, që do me thonë, thjesht një gjuhë, një artikulim, nuk e ka aftësin me prodhu ato që ka e flet një gjuhë tjetër, një gjuhë ndjenjave. Dhe mendoj që edhe kjo e ka lind edhe nevojen për prodhimin artistik. E ka lind nevojen për letërsi, për piktur, për skulptur, për gjana tjera, sepse konsideroj që ai artisti e ka pa të panevojshme, themi, jo të panevojshme e ka pa, të pamundur, themi ashtu, që me këtë gjuhën ton të përkthej atë
çka sheh ose atë çka ndjen ose atë çka mendon. Do të ka përdor një medium tjetër gjuhësor, një shprehje tjetër artistike për me përkthy atë çka ja kanë pas syt ose atë çka ja kanë ndje zemra, nëse bën kështu me thon mënyrë pak më. Po. Më poetik. Këtë kontekst edhe idiomat e gjuhëve të caktuara ndonjëherë janë të pa zbërthyeshme, të pa përkthyeshme në gjuhë të tjera. Po. Ndërsa artisti kërkon vazhdimisht forma të caktuara për me shprehat që ndjen. Po. A ka libër të papërkthyeshëm? Unë nuk mendoj që ka diçka të papërkthyeshme, por mendoj që ka përkthime të pamjaftueshme, ka përkthime të dobta, por nuk besoj që diçka është e papërkthyeshme. Sepse konsideroj që gjuha është një medium shumë i fortë, është një medium shumë i fuqishëm, edhe prap po them duke qenë që në një proces përkthimi gjithsesi vim deri te humbja e diçkaje, është arti i përkthimit ai i cili vendos se çka do të humbë në këtë proces. Do të po flasim për një humbje, për një art të humbjes, por pastaj duhet shohim se çka je i gatshëm me humb në këtë betejë. Në çfarë? Të rikthehemi legjendës së kullës së Babelit. A mundemi me çujt kështu me cilësu gjuhët si shpikje antinjërzore, duke i referua saj legjende? Une nuk mundemi qujt si shpikje antinjërzore, unë më shumë mund të quaj si nevoj. Dhe jo si shpikje, nuk mendoj që gjuha është shpik, mendoj që gjuha ka rjedh, gjuha është një natyrshmëri, gjuha është prapë nevoja për përkthim. Kur them nevoja për përkthim, flas për nevojën, për shprehjen e asaj çka kem brenda dhe kjo është domethënë ajo, kjo është nevoja jonë për me përkthy atë që mendojmë dhe atë që ndjejmë e ka prodhuar gjuhën, nuk e ka shpik gjuhën. Pastaj dallimet gjuhësore, ajo është krejt një temë tjetër sepse ka të bëjë me dallimet gjeografike, me nocione tjera të zhvillimeve të ndryshme tjera etj, po është thjesht rezultat rjedhoje nevojës. Pse s'ekziston vetëm një gjuhë për gjithë popujt? Për gjitha kombësit, gjitha racat. Mendoj që aty është bukuria e njerëzimit, sepse unë do t'isha shumë më përgjigj me një pyetje retorike pse nuk ekziston vetëm trëndafili, po ekzistojnë edhe gjithë ato llojet e luleve tjera, të cilat me ngjyrat e tyre, me karakteristikat e tyre dhe me aromën e tyre e bëjnë të bukur buqetën. Ndoshta edhe një buqet veç me trëndafila është e bukur, po me gjitha të mendej që njerëzimi është më i bukur për shkak të lëllëshmërisë. Dhe kjo lëllëshmëri vetëm sa e pasuron, me thonë, njerëzimin tonë. Ma përkthehet letërsia? Letërsia rishkruhet, nuk përkthehet. Unë nuk mendoj, nuk më kujtohet një dramaturg gjerman, e lexova para disa ditës që ishte shumë i ashpër ndaj përkthyesve. Ashtu e kishte një farë pasusin, një pjesë të intervistës, thoshte, unë s'kam kurfar respekti për përkthyesit sepse ata nuk bëjnë asgjë. Pse nuk marrin ata ta vetë shkruen? Pse duhet ta marrin librin tim dhe prej librit tim të bëjnë emër, të bëjnë diçka? Ishte kështu diçka, ishte... Kishte dozë humori, po kishte edhe revolt në vete. Uh-huh. Unë mendoj që përkthyesi e rishkruan letërsin, sepse përkthyesi në procesin e vetë krijues gjithashtu krijon një ton, krijon një diapazon fjalës, shprehjesh, mënyrash të shprehurit, dhe gjithsesi kur e përkthen një vepër, do të lë diçka prej stilit ti, prej punës ti, dhe mendoj që një përkthim letrar nuk është përkthim, po është rishkrim. Edhe sa është vepër e autorit, aq është edhe vepër e përkthyesit. Domthonë edhe përkthyesi është një autor i dytë i tij. Përkthyesi me në momentin e përkthimit të një vepre artistike është shkrimtari i asaj vepre. Sepse ajo vepër nuk mund të quhet më ajo vepër. Vepra është vepër vetëm në gjuhën origjinale. Unë mund ta marr Kur'anin për shembull si librin e shenjtë. Përpara përkthimet e tij
mereshin si kanunore. Citohej, për shembol, një varg I Kuranit, dhe merë dhe të është e Kuranit, thotë kështu, kështu, kështu. Dërisa Kurani fletë vetëm arabisht. Të gjitha këto tjera janë realisht përpjekjet për përkthim, të them ashtu. Jo përkthime, po përpjekje për përkthim. Njëra prej përpjekjeve për përkthim, ky është ai tregus që përkthimi nuk... diçka mund të rishkruhet, por nuk mund të përkthej. Do të thotë, është njëri prej interpretimeve të mundshme të tekstit burimor. Në një takim të organizuar nga Biber në Beograd, pa të ngritur shqetësimin që letërsia ballkanase nuk përkthehet nga vendet respektive. Kalojmë në një kontekst kështu. Po. Po, këtë probleme kam ngritur për faktin që letërsia shqipe nuk po përkthehet sa duhet në gjuhët e Ballkanit. Kemi mungesë të përkthimeve të letërsisë, sidomos letërsisë së re shqipe në gjuhët e rajonit. Po flasim për bosnjakisht, për kroatisht, për serbisht, për maqedonisht etj. Sepse e di që autorët më shumë kanë dëshirë të përkthehen në anglisht dhe në gjermanisht sepse janë gjuhët e mëdha, janë gjuhët e letërsive etj. Dhe konsiderojnë që kështu do të futen më lehtë në tregun ndërkombëtar etj. Por ata që do të na kuptojnë më së miri, ata që do ta kuptojnë shprehjen tonë artistike më së miri, janë pikë së pari fqinta. Do thotë për shembull bosnjakët me të cilët ndajmë një histori të përbashkët me një sidomos histori të vonë të përbashkët në kontekstin ngjashëm social, politik etj. Dhe mandej popujt tjerë sepse kemi jetuar në një kontekst të përbashkët. Dhe mendoj që këtu duhet bërë përpjekje të mëdha gjithashtu në nivelin të themi të skenës letrare të Kosovës që autorët tanë, që vepratura të përkthehen sa më shumë në gjuhët e rajonit. Që të na njohë njëherë rajoni dhe pastaj gjithsesi të na njohin edhe gjuhët e mëdha botërore. Sa do t'i ndihmon të vendet në një kontekst politik? Mendoj që do t'i ndihmon të shumë sepse thjesht popujt përreth do ta kuptonin që ne gjithashtu flasim me një gjuhë të njëjtë. E flasim një gjuhë shqipe e cila nuk është pjesë gjuhëve, nuk është pjesë e familjes gjuhëve slave, por megjithatë kur them e flasim një gjuhë të njëjtë, dua të them që flasim për një kontekst të njëjtë, kemi një ballafaqim me të kaluamen, prekim tema të cilat janë shumë relevante edhe të cilat munden shumë thjesht me u riprodhu edhe në shtetet e rajonit dhe thjesht afrohemi me njëri tjetrin me faktin që të tjerët e kuptojnë që ne e flasim të njëjtën gjuhë sepse ndajmë të njëjtin kontekst, themi ashtu, të njëjtin kontekst gjeopolitik, hajde të themi ashtu, të njëjtin kontekst letrar gjithashtu sepse zhvillimi, kahjen që e kanë marrë kjo letërsi gjithsesi është shumë e ngjashme me kahjen që e kanë marrë letërsitë e rajonit, sepse në një makronivel, një Ballkan është sa një shtet I vogël. Me sa di unë, komuniteti I përkthyesve në një farë mënyre, nuk është kush e di çka I organizuar, nuk ka, si thosh, një farë shtylle institucionale pas cilës rreshtohen ata dhe organizohen. Mm-hmm. Bile letërsia vendore në një farë mënyre këtu mas lufte, nuk është që është përkrahur në këtë farë pikpamje, nuk është që është ka kaluar në përduar të përkthyesve. A mendon që një farë plani institucionet do të duhet të ndërmerë një diçka ma konkrete në këtë farë? Unë shpresoj që Ministria Kulturës konkretisht, me ardhjën e qeverisë rejtë, do të bëjnë ndryshime, edhe këto ndryshime duhet të prekin gjdo aspekt të botueshmërisë në Kosovë. Do të thotë duhet shikuar fuqizimi I shoqatave, po flasim për shoqatat e shkrimtarve, për shoqatat e përkthyesve, duhet shikojmë për mundësitë e fuqizimit të botuesve, të botueshmërisë në përgjithësi, vendosjen në disa kontura më serioze të botimeve, po edhe të përkthimeve në përgjithësi në Kosovë, Po kjo duhet të ndodhë me një reformë vërtet rrënjësore të krejt procesit të botimit edhe krejt procesit të mbështetjes institucionale, si për botim, ashtu edhe për krijimtaria dhe për kthime të tjera. Do të po flasim për një ndryshim qendror I cili shpresojmë të ndodhë
smesa e diun ka filluar të ndodhë, po shpresojmë që për një vjet ose dy vjet fillojmë të shohim rezultatet e para. Sepse ne themi, kemi pen qender me sa e di, kemi shoqat shkrimtarve, nuk e di që kemi shoqat përkthyesve, do thotë janë këto organizime cilat duhen më fuqizu dhe këtu mbështetja institucionale është domosdoshme. Edhe institucionet e kulturës sidomos janë ata cilat duhet më nxit në një rënor, edhe shpirt besuese, po në anën tjetër edhe krijuesit e ri që ata me zonë vend në vitrinat ballore të librarive e jo në kthinat e podrumit ose të katit fundit. Po për këtë nevojitet një nxitje institucionale mendoj unë. Pikrisht për këtë çështje. Si komentoni faktin që e kam shtruar edhe një herë tjetër te me një rast tjetër me një mysafire. Si komentoni faktin që nëpër librarit tona nuk jepet shumë vëmendje autorëve vendor, veprave të autorëve vendor. Po kjo është unë mund dëshpërohem kur arri në përfundimin që shtëpia betuese është biznes. Unë s'kam qef me e pa ashtu, po ashtu është. Po. As nuk kam qef me e pa faktin që libraria është një biznes. Po është një biznes. Megjithse unë besoj që është pak më shumë. Jan disa organizime, duke përfshirë edhe median, të cilët unë i shoh përtej të qenë në biznes. Dhe kam dëshirë që ato të ruajnë atë funksionin tjetër që kanë. Nëse guxojmë spekulu, libraria e ka qëllimin kryesor profiti. Dhe në qëfse një autor që nuk njëhet fort shumë, nuk i nxjerr ati përfitimet cilat i janë nxjerr një bestseller, që mundet mos me pos kurfar cilësie, po me gjitha teme, qenë bestseller, nëse aja rritë margën e fitimit, aja do të vendosë në vitrinë. Por qëfse ekziston një nxitje institucionale, që shtëpia bëtuse të vendosë në ballë të dyqanit vet, atëherë besoj që edhe shtëpia betuese do ta bëjë një gjë të tillë. Po pa u bindë shtëpia betuese që kjo ka leverdia, nuk do ta bëjë një gjë të tillë, sepse do ta pyes vetëm pse ta bëj, pse t'ia zën një vend, një autor i cili nuk do të shitet dhe unë nuk do të kem leverdi. Domethënë përderisa libraria mendon vetëm në konturat e shitblerjes, atëherë nuk po shoh shumë shpresa për letërsin vendore. Po nëse shkon një hap matutje, ku misionin e ka gjithashtu promovimin e autorve vendor, dhe këtu vjen shprehje institucioni kulturor, atëherë mendoj që mundet me pas përmirësim. Do shta pikrisht çështja e reforma. Më falë se duhet me dërëpërej se edhe kjo shumë rëndësi. Unë nuk kom has, nuk më ka ndodhë me shku në një librari, me kërku me më orientu në një vend ku ka vetëm autor shqiptar të 20 vjetë që të fundit. Shumë me shkunjën në një librari Kosovë dhe me kërku që me pa vetëm autor që kanë botu prej vitit 2000 dhe vitin 2020 dhe ky të jetë një vend special këtë gjaj kom hasë në për librari tjera në rajon për shumë. Shkon dhe mund të shosh ku është letërsia më e re e rajonit, ku janë botimet e fundit të autorve të letërsisë e rajonit. Dhe thot, ekziston një kandi posaqëm cilë është zë vend mjaft qëndror në për libraria, jo skute e kështu mero. Dhe ti mendon në këtë segment mund të intervenoj institucioni? Po, unë mendoj që mund të intervenoj institucioni, nuk mund e me dhanë kështu një plan strategjik konkret se si mund të bëj një gjëtil, po mendoj që institucioni mund të bëj një nxitje që librarit t'i japin më shumë, themi, vizibilitet, ta përdorim këtë fjallë. Ti japin më shumë dukshmëri autorëve tuaj, sepse unë nuk besoj që autorët e ri kanë strategji që me u ba të famshëm e të lexuar. Besoj që ky është misioni që i takon botuesit, ky është misioni i cili i takon menaxherit të librarisë. Është tani i takon institucionit, po them, sepse institucioni është nxitës i prodhintarisë kulturore, dhe temi ashtu. Institucioni është ai i cili duhet të gjejë metodë dhe të gjejë që i stimulus dhe shtytje që libraria t'i japë vend qëndror letërsisë vendore. Dhe këtu po flasë vetëm për letërsinë e Kosovës. Nuk po flasë për letërsinë shqiptare të Shqipërisë, nuk po flasë për letërsinë e Maqedonisë. Pikë së pari po flasë për autorët Kosovës,
sepse po flasim për një institucion kulturor siç është Ministria e Kulturës, mandej mund të flasim edhe për autor nga Shqipëria, autor nga Maqedonia, nga Malizi, nga diaspora etj. Të cilët gjithsesi ka patjetër, ka edhe interesi shqipe në diasporë. Por un konkretisht po flas vetëm për autor kosovar që botohen në Kosovë. Sepse ata janë një pasqyrim i shoqërisë sonë. Besoj pajtohesh, reforma kryesore do të ishte vendosja e në qendër të vëmendjes të autorit vendor. Po, ajo është reforma kryesore, por duhet parë cilat janë ata nxits, cilat janë ata shtytës, cilët munden me ndiku që një librari me ja dediku një vend të tillë autorëve vendor. Apo me nda një pjesë ku ti, kur shkon, orientosh dhe e di që kjo është pjesa vetëm me autorë vendor, kjo është pjesa vetëm me poezi, kjo është pjesa vetëm me prozë, këto janë dramat bashkohore. Nuk besoj që kjo është diçka, besoj që është e realizueshme. Çka mund të mësojmë prej vendeve të rajonit? Prej vendeve të rajonit, shumë botime cilësore, mjaftë shumë aktivitete promovuse të autorëve, mjaftë çmime rajonale, mjaftë çmime shtetërore, po flasim për botimet para, për botimin e dorëshkrim, për e kështu me radhë, edhe për një, më duket, për një komunikim mjaftë të mirë ndërmjet shteteve në aspektin e organizimeve letrare dhe kulturore. Po e shoh që po funksionon një, ndoshta edhe për shkak të gjuhës, ne e kemi atë barierë gjuhësore, sepse flasim një gjuhë tjetër, por unë e shoh për shembull që autor boshnjak shiten dhe lexohen në Kroaci, autor kroat shkojnë në promovimin e librave të tyre në Serbi, në Malzi, do të ekziston një mobilitet i autorëve të rinë në rajon. Na, për mos me paragjyku, më duket që e kemi pak zor me depërtu në Shqipëri, me cilët e flasim një të gjuhë, e të mos flasim për rajonin ku duhemi me u përkthy fillimisht, dhe pastaj të bëjmë hapat e parë drejt komunikimit me rajonin. Po se do qoftë gatishmëri, unë gjithë Ballkanin sheh. Po, unë shoh gatishmërinë dhe shoh që sidomos në rajon e shoh një interesim shumë të madh për literaturën e Kosovës. Sepse thjesht kur nuk e njeh dikët, vetëm paragjykon, veç ndërton një mendim jo të informuar, themi ashtu, po vetëm mbas të paragjykimit sepse nuk di. Mendoj që është detyra jon, ndoshta pak edhe për institucioneve, po është detyra jon që ne të përkthehemi në rajon, që rajonit na njohë neve. Dhe nëse ne e bëjmë hapin e parë të komunikimit ton me rajonin, atëherë është edhe më i lehtë komunikimi jonë ndërkombëtar. Sepse besoj kjo është rruga e cila duhet ndjekur. Duke shpresuar që institucionet tona në rand të parë të jenë të gatshme për gjitha këto, besoj që provuam të paktën ti. Po, unë sinqerisht e kam pa gatishmërinë e institucioneve, edhe kam pa gatishmërinë konkretisht në fushën e librit, në fushën e përkthimit, në fushën e botimeve dhe jam shumë optimist që kemi me pa një reformë rajnësore dhe disa ndryshime vërtet dukshme dhe vërtet mbreslanse në fushën e botimit edhe në fushën e letërsisë dhe përkthimit në përgjithësi në Kosovë. Po më pëlqen kjo optimizmi i huaj, domethënë ndoshta ke prekur prej afër krejt këtë lloj gatishmërie. Po, kjo optimizëm është edhe i bazuar në informata. Cilat nuk janë ndoshta për momentin? Cilat ndoshta nuk mundemi me i shterë në këtë intervist, po them që Ministria e Kulturës është duke punu për me adresu me një qasje të gjithë në bashkë me krejt të këto të cilat une u përpoqa ti përmend me pikat shkurta. Me që jemi në pjesën e fundit të intervistës, më intereson edhe një çështje prapë kushtimisht organizative. A do duhej të komuniteti i përkthyesve të organizohej në institucion të veçantë kështu? Po, natyrisht. Mendoj që duhet të ekzistojë gjithashtu një shoqatë përkthyesve letrar. Kishte me qenë shumë
E mirë se ardhur, kishte me qenë diçka shumë e bukur. Mendoj që edhe kjo mund bëhet me një nxitje institucionale. Ka shumë punë për të bë atje. Ekziston gjithashtu nevoja këtu e bashkëpunimit edhe me shtëpitë botuese në mënyrë që përkthyesit vendor të angazhohen sepse ne e kemi konkurrent të Shqipërinë. Po. I kemi konkurrencë përkthyesit nga Shqipëria, kështu që mendoj që një shoqate përkthyesve vendore kishte me qenë urë e mirë komunikimi me institucionet e Kosovës, me institucionet e kulturës, por edhe me shtëpitë botuese, edhe me autorët. Do thotë do të ishin një urë ndërmjet botuesve, autorëve dhe pastaj edhe shtëpive botuese rajonale dhe ndërkombëtare. Ajo urë është shumë e nevojshme që autori mos me i ba krejt punë cilat i ban sot prej momentit të shkrimit e deri të momenti i redaktimit edhe i dizajnit librit edhe krejt bara e cila nuk është dashtë mira autorit, po për fat të keq i bie. Që të mos i marrim si referencë vendet perëndimore në këtë farplani, me prej frikës që jemi shumë larg. Unë mendoj që është më mirë ti marrim si referencë vendet e rajonit, sepse ato i njohim pak më. Pikrisht, po. Kur është çështja te përkthyesit, çfarë model është organizimi sheh të vendet të rajonit? A ka fjala vjen organizata ose shoqata të përkthyesve letrar në vendet e rajonit? Po, ka shoqata të përkthyesve. Në Kosovë ka përkthyes letrar, ka përkthyes të mirë letrar. Thjesht nuk ekziston një komunikim ndërmjet tyre dhe një komunikim i madh zhvillohet në mënyrë sporadike. Veprojnë më shumë individualisht. Po, veprojnë më shumë individualisht dhe thjesht nuk e kemi, themi ashtu, nuk e kemi një, hajde të themi, një databazë të përkthyesve letrar të Kosovës. Ne mendoj që kjo do të ishte shumë e mirë se ardhur, sidomos për kontributin që përkthyes e japin dhe munden me dhanë për përkthimin e autorëve tanë në gjuhët e rajonit dhe në gjuhët e mëdha evropiane dhe botnore. Pyetja fundit. A kemi çka të ekspozojmë së pari në rajon e mandej dhe në botë? Patjetër. Aty nuk ka dilemë. Arti më i mrekullueshëm dhe letërsia më e mirë, përgjithsisht shpreha më e mirë artistike vjen prej popujsh dhe prej vendesh cilët kanë pasur vështirësi të mos them të mbijetesës, po kanë hasë në vështirësi të mëdha, në sfida të mëdha jetësore. Dhe Kosova përgjithsi ky rajon është njëri prej tyre dhe mendoj që me gjithë ato cilat i kemi jetu, të themi ndër shekuj, po hajde themi edhe ndër dekada, mendoj që ne kemi çka të ofrojmë. Edhe mendoj që jemi shumë atraktiv, si për rajonin, ashtu edhe për botën. Ashtë vetëm pune përkthysve, ose institucioneve, ose shpive bëtuse, që këtë gjuhë të përqojnë, këtë emocion të përkthejnë. Qenë falënderit shumë që gjithë e kohë. Falënderit juve, mirë. Për kuadër. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju përgëzoj për emisionin, edhe ju dëshiroj shumë tema të suksesshme edhe frutantëse. Faleminderit. Faleminderit edhe njërë.